Revista People ka shpallur Beyoncé gruan më të bukur të botës për vitin 2012. Muajt e fundit kanë qenë të ardhur për këngëtaren që ka fituar 16 çmime Grammy Awards dhe është bërë në muajin janar. Beyoncé ka lënë pas bukuritë të tilla si Sofia Vergara dhe Charlize Theron, që janë renditur në vendin e dytë dhe të tretë. Lily Collins dhe Madeline Stowe kanë qenë të tjerë emra në listë, së bashku me Christina Hendricks, Michelle Williams, Paula Patton, Miranda Lambert dhe dukeshën e Cambridge Kate Middleton. Sekreti i suksesit mund të ketë qenë shtatzania e saj. Ndihem më e bukur se kur sepse kam sjellë në jetë një fëmijë. Nuk jam ndier kur kaq mirë me veten. Fjala dashuri tani ka një domethënie tjetër e shprehur Beyoncé. Adriana Lima pozoi për fotografët në muajt e parë të shtatzanisë. Modelja Victoria's Secret kishte veshur një fustan të shkurtër të zi, që ndirte në pa linjat perfekte ndonse në pritje të fëmijës së dytë. Ajo ndodhi në ceremoninë e hapjes së një dyqani orësh në New York. 30 vjeçarja ka edhe një vajzë 2 vjeçare Valentinën dhe prej 3 vjetësh është e martuar me ish lojtarin e NBA Marko Jaric. Një gjykatës në Los Angeles ka vendosur që i fejuar i Britney Spears Jason Trawick të bëhet bashkëmenaxhues i pasurisë së saj. Ai do të bashkohet me të atin e Spears Jamie për ta ndihmuar edhe për menaxhimin e çështjeve personale. Gjykatësi pranoi kërkesën e Spears që bashkëshorti të merrte këtë rol pas fejesës së tyre dhjetorin e kaluar. Që prej vitit 2008 i ati 30 vjeçares mori kontrollin e çështjeve personale, të fituesi së një çmimi Grammy që ushtrua 2 herë në spital për shkak të problemeve psikologjike. Trawick ka qenë agent i dikurshëm i Spears. Catherine Hegel dhe bashkëshorti i saj Josh Kelly adoptojnë fëmijën e tyre të dytë. Çifti që ka një vajzë 3 vjeçare të birësuar janë bërë tashmë prindër edhe të një tjetër vajze. Mail Online raportoi se 33 vjeçarja dhe bashkëshorti zgjodhën një vajzë të vogël nga Louisiana për ta bashkuar në familjen e tyre. Birësimi u krye në fshehtësi kur ajo ishte vetëm 8 ditëshe. Vajza e parë e çiftit u adoptua kur ishte 10 muajshe dhe ajo është nga Korea e Jugut. Aktoria kishte menduar se do të dështonte si nën pasi nuk ka mundur të sjellë në jetë vetë një fëmijë, por në fakt ajo ka dalë mban me 2 fëmijë të adoptuar.